Ministri i Transporteve Sokol Eldashi i është kundërpërgjigjur akuzave të opozitës për kostën e shtuar së fundmi me ndërtimin e rrugës Leva-Vlorë. Në një konferencë postaçme për mediat, ministri Eldashi i parashtroi opozitës një sër argumentash në mbrojtje të dikasterit që drejton, duke i propozuar hetim të mëtejshëm të kësaj çështje, që nga ngritja e komisionit hetimor e deri në hetim të detajuar nga prokuroria e përgjithshme e vendit. Sipas Eldashit, ndërtimi i autostradës Leva-Vlorë me 2.45 milion për kilometër shënon shifrën më të ulët të ndërtimit të një autostrade në gjithë rajonin. A mundet kërkoj një komision hetimor për rrugën nëse ka ndryshime? Dhe unë ju them që nga unë deri tek specialisti më i fundit i drejtorisë së rrugëve do të jemi shumë të predispozuar, shumë të gatshëm çdo moment. Shkojmë dhe të raportojmë për mënyrën se si është shpenduar çdo qindar e këtij projekti. Unë do ta ftoja publikisht prokurorinë që të nisi kryesisht hetimin për këtë projekt në lidhje me atë çka kanë pretenduar deputetët opozitës. Oldashi sqaroi gjithashtu se procedura e rishikimit të një projekti është rutinë dhe rishikimi i kostos për ndërtimin e segmentit Leva-Vlorë, pjesë e korridorit të 8 është bërë për tre arsye. Në këtë rast kemi pasur më tepër rishikime se sa në projektet rutinë. Pse? Do thash për tre elemente, ka qenë problemi urave, i kuotës urave, që ndërtoheshin 7 vjet pasi ishte bërë projekti. Ka pasur rishikim për aspektin që ju thash mjedisor në bazë kërkesës bankave evropiane, duhet pranojmë që ne ende nuk jemi në standardet e bashkimit evropian për vlerësimin e mjedisit. Së treti ka pasur rishikim për disa elementë të sigurisë rrugore përsëri të kërkuara nga Berzhi. Pak ditë më parë, qeveria shqiptare vendosi të rrisë me 18 milion euro kostën e rrugës Leva-Vlorë, ku 4.5 milion të kësaj shume do të shërbejnë vetëm për kompensimin e inflacionit të çmimit të materialeve të ndërtimit të kompanisë kontraktore të këtij aksi. Duke qenë se rruga ka nisur ndërtimin që në vitin 2007, deputetët e opozitës akuzuan qeverinë për vonesat si dhe paraqitjen të dyshin faktin që në kohën që firmat shqiptare ende nuk kanë marrë paratë për punët e përfunduara, kompanitë huaje marrin kompensimin e inflacionit.